Partitë politike opozitare janë shprehur tetë optimiste rreth rezultatit në zgjedhjet e ardhshme, edhe pse sondazhet nuk i nxjerrin aq mirë. Zyrtarët e këtyre partive politike kanë thënë se synojnë që të dalin fitues në zgjedhjet e ardhshme. Madje ata janë shprehur të bindur se Albin Kurti më nuk do të jetë kryeministër i Kosovës. Ndonse zyrtarët e PDK-s, LDK-s dhe AK-s nuk kanë treguar nëse kanë ndonjë dakordim që pas zgjedhjeve të mos shkojnë në koalicion me Vetëvendosjen. Në deklaratat e tyre publike vëret një ngjashmëri. Më e qartë në këtë drejtim ka qenë Partia Demokratike e Kosovës. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s Ablear Tahiri është shprehur i bindur se Kurti më nuk do të jetë kryeministër i vendit. Ai ka thënë se PDK-ja do të dalë parë në zgjedhjet e ardhshme. Ne si PDK besim se Vetëvendosja nuk do të fitojë zgjedhjet e ardhshme. Ne jemi të bindur që mandatari jon do të jetë personi fituesi i atyre zgjedhjeve. Ne jemi të bindur, ashtu siç kemi befasuar në zgjedhjet lokale që prej parashikimeve që PDK-ja del me dy komuna, kemi shkuar me numrin më të madh të komunave. Prapë jam i bindur që mandatari jon për kryeministër, kryetari i PDK-s, do ta marrë numrin më të madh të votave dhe do të arrijë me pas mandatin për themelimin e qeverisë, ka thënë Tahiri. Deputeti Tahiri ka thënë se është qëndrimi i PDK-s që të mos hyjë në koalicion qeverisës me askënd nëse nuk dele para në zgjedhje. Plani ynë bën asnjë rrethan me Vetëvendosjen nuk hym në koalicion, as i të dytë nuk hym në koalicion. Nëse ne nuk e fitojmë zgjedhjet, nuk hym në koalicion, ka thënë Tahiri. Deklaratën e ngjashme ka dhënë edhe shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Arben Gashi, të hënën pas mbledhjes së kryesisë së Kuvendit të Kosovës. Ai ka thënë se këto janë momentet e fundit të qeverisë Kurti. Është viti i fundit maksimum i mundshëm, deri kur do të jetë në pushtet zoti Kurti. Është tash një vit, pra një vit i plot, por zgjedhjet do të duhen të shpallen deri në fund të shtatorit dhe do të mbahen diku në fillim të janarit ose të shkurtit të vitit 2025, ka thënë Gashi. Sipas tij, për qeverinë Kurti ka filluar numërimi mbrapa. Ky është kalendari i rregullt zgjedhor, situatë politike, gjendja politike në vend, janë çështje të jashtëzakonshme, për të cilat do të japim përgjigje në momentin e duhur. Gjithsesi, tashmë ka filluar numërimi mbrapa, pra po i afrohemi fundit të kësaj qeverisje, ka thënë Gashi. Ndërsa shefi i grupit parlamentar të AK-s, Besnik Tahiri, ka thënë se kur më VVV-ja nuk do të mund të fitojë 50% të votave. Unë personalisht pres që zgjedhjet do jenë të rregullta, për shkak se nuk ka shans Albin Kurti me qeverinë e tij, me lënë gjithë këtë privilegj. Për shkak se mirë e din që kur më nuk do t'i marrin 50%, andaj ky do të mundohet të ashtyjë deri në fund, është shprehur Tahiri pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit. Krejt ndryshe mendon partia në pushtet, zyrtarët e Vetëvendosjes kanë bërë me dije se në zgjedhjet e ardhshme, gara do të jetë për vendin e dytë, sipas tyre, nuk do të diskutohet se kush do të mund të fitojë zgjedhjet e ardhshme. Kryetari i kuvendit të Kosovës, Glauko Njufsa, ka thënë se sondazhet po tregojnë gjithçka. Koalicionin kanë ndodhur, e ndodhin edhe tani, s'është befasi. Alianca ka qenë edhe më herë në një koalicion me Nismën, po ndodh sërish. Vetëm uroj suksese, se i përket rezultatit të zgjedhjeve, sondazhet janë, opinioni po hulumtohet vazhdimisht edhe prej organizatave, edhe prej partive që piporosisin këto sondazhe. Rezultatet janë të qarta, unë mendoj që gara ka me qenë një gare ashpër për numrin 2 në skenën politike të Kosovës, është shprehur Konjufca. Njësoj mendojnë edhe deputetët e tjerë të pushtetit,